Ah, kjo shumë mirë. Jo, nuk u zëjmë prekvesh. Çfarë ajmë? A bëse? Jo, po më thot kameramani kape. Dash me pësu ndaj sën. Ja, smoj. Nuk. Sa deli i keni krejt? Tu? Ofër goti 300 tu, pa me dele me kinxha që ka rritë numri. Okej. Tash që është ofër edhe Bajrami, apo marrin njerëz, apo prejnë, për edhe pse nuk është kurbani, kurban Bajrami. Prejtën shumë, ka porosi shumë, sidomos gërbet gjit porosisin, mjash për ndonë e për venet vofne, që shto e. Ju prini edhe fola, se shpërndoni për njerëz, apo? Se porosia është që me shpërndoni që në për vend të skamnure, e kështu që ne e prejtëm e shpërndojnë në për vend të skamnure, si da mos vena lite, gërbet gjorte, kërë vesh me telefon, ja që ujnë. Hajde. Hajde se nga ta suat aftukur, hajde. O skur një! O grenon që ne blirë! Po po veç emision të ne bërë ma interesant. Po po dhe hajde. Qa ta përdu, po ku me gudzu? Hajde se që. Hajde. Oj vjetë se primes po tu afro i kanë. Oj kjerë. Hajde. Qe, bravo paki. Jo, që, u kry. Sto kjo me që. Nuk kusë. Ani jëm lidhë. Ani jëm lidhë. E mura guximi me Himrena, me zëtelë. Nuk e kaltelë. Nuk e kaltelë. Nuk e kaltelë. Falle. Po më në halu. Po të i vetë zhvatë, lele, që ka në hila. Nuk është bre për këtë punë, nuk është. Asume nuk po tukë na, që kesh menzë? Menzë i janë e zëmë. A petë mi fillimi, po më në më jabu dhe pytje, sas në ka ikë. Vlera, o ko menu që në tukë na ma shumë, po jo. Bata për në të regonë, qëfar kujdesi marrin, e sa dohet më kujdes për dele që edhe me pas një kujdesi e sa më të mirë? Po, të dojnë kujdesi e si të vazhdune, mirë po nuk e kanë shumë punën e ronë, qëto, është punë e letë, edhe i kanë... Vrejtën e që të mjashtë, nështë ta përna lenë me bujë një intervjistë, pak qkurt, sa të optu më zbërtit ajo. A përna të regën qëfar kujdesje dohet me ju japë këty në deleve? Po, këto e doj një kujdesë si të vazhdune. Me qëka ju është qeni me? Këtu si gjdo herë në mëngjes ju që isëm kalamaq, grun, pasta ju që isëm do lëshëm, edhe në mes dite ilëshojnë. Pasta ju që isëm prapë për mbromje, kështu që kujtesi i tyne nuk është shumë i ronë, po është si i vazhdunë. Të në kohën? Po, shumë mirë. Apo kanë, sa është numri i deleve që e kire për momente? Numri i deleve, me gjithë cingja, ty se gotu është 300. 300 qoba? Po. A mirë në veç jo, a ju ndihmanë edhe najkush tjetër kështu i familje, se ko gja një numër i madhë? Po, ko gja një numër është i madhë, mirë po na kena kolosë shumë. Edhe e kena krejt ofër shpijes, kështu që ju, djalli është, vlalli, unë, s'ka nevojnë ma shumë, se janë edhe si të rëndeta kështu senet, kena provoj që besa shumë mirë. A gja ka mundësime më tregu se që ka mrena? A, këtë janë një dy dele, pozihen, edhe porosia shkom pak ma vunë tani. Okej, do më thonë, dikush e ka porosit për iftar? Për iftar. Okej, a kështë mujtë me pa, o... Me qëto duna me përzi që shtë? Po do këtë shumë i shëshëm, edhe luma ta që kanë me ungër sëtë për iftar, ma të krejtë kësoj dite, kur kanë qenë të agjerë më shumë. Në si qëta erë i zdi dele, pastaj i përshiti ose fërgruat mishin furë prushit, kërë druve. Po,
Do me thun krejt kjo procedur të edhe në që shme bu mas mire, a? Shumë, me efikase, me që lumja është minëshi i deleve muzi në kazon në të mlej. Pastaj, është ajo që quatë në furë, furë prushit. Okej, po. E dhe më të fenomen. Ju për veti sa konsumoni këtë mirë që ju e përgatit në? Po, e konsumunja në pak, jo shumë, diçka e. E konsumunja shumë, veç klientave e shumë ju pëlqen. A këton, edhe ne konsumunja, po jo është edhe shumë. Normal, normal. Faleminderit për krejt këtë ditë bukur që ma ke dhuru si mu si vlerës tjetër të mëngjesit. Edhe shpresojmë që shumë shpesh me pas bashkëpunime bashkë me juve. Krejt që ka unë dashta me të pytash, kur jam nën rahatin, teme dhe ofër nuk këm qingja e zdele, të e marë parasysh që unë e vete pash se sa procedurë dhe sa pun duhet që me mirë bajt një dele. Kisha dashtë për me të pyt për çmimet që ju i keni. Sa janë rrit ato në këtë kohën e fundit, kur edhe çmimet janë rrit dukshëm në tregun tonë. Po, se inflacioni është ngrit në formë globale. Edhe në Kosovë ka prejk kja që jenë ngrit pak çmimet e kurbanave, po jenë ngrit çmimet edhe jashtë kurbanit është pak fjolla, se këtu ka prerje të vazhdune të na, të firme junë, ka përshën gërbet gjarë që thujnë prejna një dele, shpërndona në përfukare, edhe atë do mënë hinë që ajo kosta e qmimeve pak matë nolta. Pështu do mënë që na prejson vazhdimisht edhe qmime është si qmim pak ma ingriton, mirë po nuk po i këshyren edhe qaqë, përshka që nuk pjo duket edhe qmime edhe shumë dyqka i nolë, mirë po është si normali pak, ju shumë edhe i nolë nuk është. Në firmën e ju i Beçuku, a mu i me ditë për afërsirë sa variojnë qmimet, e një delës, e një qingjët? Na qingjët nuk i shesëm heqë, përshka që i lana më i kultivujna, i rritën, dhe pastaj i shesëm për kurban, ose jashtë kurban bajramit i shesëm. E saj për këtë deleve, po, kem dele 120, 130, 170 euro në vonë pej dele masis tyne shumë ka më dhaje. Na e dim të gjithë që në prej deleve na mundë me marë edhe djathen, qumshtin edhe gjithka tjetër të mirë që ato kanë. Sa prëdhë një gjanat të tila edhe sa i shqit një ato në tregë edhe sa ka kërkus që me i pas këto produkte në përshpijat të tyre? Na, nuk e bojmë shqitjen e qumshtit, po javlom na veçinqave. Nuk merëm me këto përshkak që delet mas shumëti kem qef na mi rritë qingjat e tyne me dhe mi shqit për kurban, për akika që shto e se ka që prejsen shumë akika ku ja falë zote një djali prej në dy kurbanat, dy akika ju thujna na, kjo është se e vazhdunet diqka, jashtë edhe kurbanet na edhe i pjekom i pregaditëm, i pjekom ju vetëm që e shpërndojna në përfukare po edhe i pjekom, i pregaditëm vartë për i porosive tyne u ka porosi pjek na hujdesna ka porosi veç shpërndojna në përfukare e kështu që mirë shumë. Nësë s'ka diçka tjetër për mështu, onë rralje është kësha dashme të falendru për këtë ditë ka zëtë bukë. Shumë, falendirë të edhe jo që kini gjithë ku e na kini ardhë më na vizitu e Po besoj që një farë forme kemi përmbyllë me sukses krejt këtë eksperiencë ose dhe kemi pas. Për mu nuk ka qenë as pak e letë, po gjithsesi po mendoj që kom e fillu me umësu. Po, që të kena me shku në për firmat Kosovës, krejt e sa të në mësohet, të vlera. Po. Ama, one, ma mirë kesh. A pe pranojnë? Po. Ama, bukëm qitë ma mirë une. Po, bukën e ka qitë ma mirë, ama më nga që ka ne, kështë që fita une. Zgatë më dojnë dhe. Dhe i herën tjetër. Me dzerë. Shihem. Shkët i anej. Ajetë.